Ti me pos për minimi e 500 intervenime, do me thonë, nuk e kom zgjedh për këtë muajnë e funit, por dhejmë këtë muaj kemi pos 1478 intervenime, plus edhe këtë muaj vëq për minimi e 500 intervenime ka qenë. Për fatë keq, të preku një konë 6 zjarë fix, por për fatë mirë, të gjithë kanë krye me sukses këtë Covidin, për jashtem një zjarë fix Serb që i kemi në kohë dhe të brigadës, aja ka hub vjetën, dhe më thonë, pe i Covidit. Për fatë mirë, për vitin që e lam pas po, dikur në 900 e diçka euro, i kanë marrë gjdo zjarë fix, a është në regullë, po thëmë që sështë në regullë, pëse po thëmë sështë në regullë? Dohet kompenzohen zjarë fixat për gjdo muaj të paguhen ortë shtesë, ortë e natës, ortë e festave. Zjarë fixat të paguhen, por i kanë marrë në fund, i kemi marrë të gjithë. A jenë paguë, si që duhet ajo, nuk e di, por po, kemi marrë. Si në pas të gjitha gjasave, do të kërkojmë të zgjidhë statusi i zjarë fiksave. Kuveç 8-9 vjetë, statusi i zjarë fiksave nuk është të zgjidhë, edhe po shpresoj edhe po besoj që do të zgjidhët. Ta është kuna i përkasëm, nuk është me rëndësia Ministrisë Punëve të Menaxhimit, Agencionit Menaxhimit të Emergjent, apo të këthejmë në për komuna, nuk është, por të zgjidhet statusi i zjarë fiksave. Pse po thamë kjo? Pse? Për momentin, ligjërisht jemi Agencionin Menaxhimit e Emergjent, kuadër Ministrisë Punëve të Menaxhimit, a rrogat e disa investime kapitale i kemi për komunave.